Remonti në stacionit elektrik të fushkrujës do të si dhe ndërprejën e furnizimit në me ujtëpishim të qytetit të Shiakut, gjatë ditës e nesërme nga ora 9 të mëngjesit dhe në orën 2 pasdite. dite. Ujësillës kanalizimi dursit, një ofton operatori i shpërndarjes energjisë elektrike do të ndërmarë remontin e planifikuar duke ndërprejën energjin elektrike në stacionit e pompimit në fushkrujë. U i sjellë si dursit, mullon një zonë të gjërë shërbimi, duke fornizuar me ujë të pishëm thujse të gjithë teritorin e qarë të dursit, duke përfshirë këtu dhe zonë në vorës. Kjo zonë shërbimi me rujnë e pishë nga burimit të fushkuqës dhe ato të fushkrujës. Ndërko që pjesa më madhe konsumatorë forizon nga fushkuqëja, shiaku dhe fshatat për rëthim më arrenu nga burimit të fushkuqës, remonti në stacionit elektrik dhe i tensionit të lartë 6 kV në fushkruj, do të lërë papun pompat të cilat mundsojnë zirë në, në shpërndarin e ujtë të pishëm. Ndërmarrja e usillës së njoftonë si qytetit të Shiakut nuk do të ketë ujë gjatë ditës së nesërmë, ndërkohë që furnizimi do të fillojë të kthehet në normalitet gjatë pasdites. Pak ditë më parë, për shkak të remontit në stacionin e Fushkuqës, edhe qyteti i Durrësit nuk u furnizua me ujë të pijshëm gjatë gjithë ditës.